E prisnin. Mariona që ullur të tryeze kafes dhe kish veshur një fustan mbrëmje të thjesht, të zi, që pak a shumë mund të mendoje për fustan zije. Nga vrulli me cilin e cejakte në përdhom Lincolni, duke si kish qenë duke folur. Edhe ata me zi prisnin të hynin në tem. I pari foli Charlie, pa e zjatur fare. Besoj se dini përse desha të bisedoj me ju, do më thënë përse kam ardhur në Paris. Mariona u vërejnë të filloj të luaj me yjet e zinj të gjerdanit. Kam shumë dëshirë të kem edhe unë shtëpinë time, vazhdoi Charlie, edhe s'më pritet sa të marrë edhe honorjen aty. Ju e di për nder që për hir të sëmës, ju e morët dhe e mbajtet honorjen. Por tani punët janë krejt ndryshe. Charlie u step, por pastaj mori forcë dhe vazhdoi. Kanë ndryshuar me rënjë, ndaj duhet të mendon edhe një herë këtë punë. Budalla nuk jam, sa të them se 3 vjet më parë isha krejt në rregull. Mariona shikoi vrasht. Tani gjithçka ka marrë fund, siç ju thash, ka më se një vit që pi vetëm nga një gotë pas ditëve. Po dha atë pi që të mos më duket se humb ndonjë gjë të madhe pas piva. Nuk e di, më kuptoni. Jo, u përgjigj shkurt Mariona. Është si një farë freri që i kam vënë vetes, edhe që nuk më lejon të kaloj kufirin. E mora vesh, tha Lincolni. Ti do të thuash se pia nuk do të rreq më. Pak a shumë. Ndonjëherë harroj dhe nuk pi fare. Por një gotë në ditë, ama përpiqem ta pi. Megjithëse në gjendjen që jam tani, edhe sikur të dua nuk pi dot. Ata që përfaqësojun janë shumë të kënaqur me punën time. Tani do marrë dhe ti me motor nga Burlingtoni, të mbaj shtëpinë dhe mezi pres të marrë edhe honorjen. Ju e dini fare mirë se edhe kur ishte gjallë ëma e nuk shkonim mirë me njëri tjetrin, nuk lejonim që honorja të prekej sa do pak nga çfarëdo që mund të ndodhte. E di që vajza më do shumë, edhe jam në gjendje të kujdesem për te. Kaq kisha, po ju ç'thoni? E dinte se do t'i ktheheshin, se kjo mund të vazhdonte edhe 1 orë, edhe 2 ndoshta, e nuk do ta kishte të lehtë. Madje edhe do të zemërohej. Por po të sillej me lirësinë e mëkatarit të penduar, mund ta fitonte lojën. Mbahu, tha me vete. S'ke ardhur për të shfaqsuar, por për honorjen. I pari foli Lincolni. Për këtë çështje kemi biseduar që kur morëm letrën tënde muajin që shkoi. Ne na pëlqen që honorja të rri me ne. Ajo është e dashur, e mbar, dhe na vjen mirë që na jepet mundësia ta ndihmojmë. Por s'do mend që s'është puna këtu. Mariona e preu fjalën në mes. Charlie, edhe për sa kohë ke ndërmend të rish esëll? E pyeti ajo. Gjithmonë shpresoj. Kush më siguron mua? Ë? Ti e di që kur nuk e kam pas shkelur, derisa hoqa dorë nga puna dhe erdha këtu për të vrarë kohën. Bashkë me Elenën, filluam të sorollateshim me Elenën. Të lutem, mos më zor në gojë. S'të duroj dot kur flet kështu për të. Charlie e nguli sytë ashpër. Kur s'kisha arritur të kuptonte sa ishin dashur motra me motrën. Piva nga 1 vit e gjysmë rresht, duke nisur nga koha ku erdhëm këtu derisa mora fund. Edhe kaq mjafton. Ashtu është, pohoi Charlie. Unë i detyrohem vetëm Helenës, tha ajo. Rri e vrasmendjen se çfarë do të kërkonte ajo nga unë. Do them të drejtën që nga jo natë që bëret pa bërën, ty të kam hequr fillin, s'kam ç'bëj, e kisha motër. Po, kur po vdiste, e mu do të kujdesesha për honorjen. Çdo gjë do të kish shkuar përmbar sikur ti mos kishe qenë atje. Charlie nuk foli. S'do ta harroj sa t'jem gjallë atë mëngjes kur erdhi më trokitin derë. E lagur deri në palc e duke u dridhur nga të ftohtit dhe më tha se ti e kishe lënë jashtë. Charlie shtrëngoi duart fort pas karrikës. I doli më keq nga që priste. Donte të hidhej ta kundërshtonte, të shpjegoi disi. Por mundi të thoshte vetëm atë natë që e lash jashtë. Mariona e përru fjalën në mes. Mos t'i futemi kësaj historie nga e para. Heshtin e shkurtër rretheu Lincolni. Po dalim nga tema. Ti kërkon që Mariona të heqë dorë nga kujdestaria dhe të lejoj honorjen të jetoj me ty. Më duket se kryesorja është nëse Mariona ka besim te ti apo jo.
Unë Marionës nuk I vëfaj, tha Charlie me ngadalë. Por them se mund të ketë besim të plot. Deri para 3 vitesh kam qenë krejt në rregull. Domosdoj që njerëzit gabojnë, edhe unë mund gaboj përsëri, por po prita akoma me ikën edhe fëmijëria e Honorias, edhe mundësia për të krijuar një familje. E humbas Honorian, e kuptoni apo jo? Tha duke të hundur kokën. Po, të kuptoj, tha Lincolni. Pse si mendove që në fillim këto gjëra, e pyeti Mariona. Kushta që si kam menduar, por me Elenën nuk shkonim mirë. Atëherë pranova që të kujdeseshit ju për Honorian, sepse isha pet në sanatorium dhe asnjë nga firmat s'pyeste më për mua. E dija se isha sjell keq dhe që ish gati të bëja gjithçka që të mund ta qetësonte sadopak Helenën. Kurse tani çdo gjë ka ndryshuar, tani jam mirë dhe punoj. Jam shumë në rregull ta hajdareqi, paktën për sa I përket. Të lutem mos më fol me këtë gjuhë, I tha Mariona. Charlie e pa me abi. Me çdo fjalë që thoshte ajo e shfaqte gjithnjë më hapur që se duronte dot. Kish mbledhur tër frikën përballë jetës. Kish ngritur me të një mur dhe ja kish dhënë çdo shteg. Vërejtja që I bëri kishte pak rëndësi, dhe ndoshta ishte thjesht pasojë në një zënke me kuzhinierin disa orë më parë. Charlin po shqetësonte gjithnjë më shumë fakti se si mund ta lindte Honorian në një midis ku nuk e shihnin me sy të mirë. Shpejt ose vonë ky mospëlqim do të nxirrte krye, qoftë edhe me një fjalë apo me një tundje koke. Dhe ky mosbesim padyshim që do të hidhte rrënjë edhe te vajza. Megjithatë e fshiu inatin në fytyrë dhe e mbylli diku brenda vetes. Një pikë e kish fituar, se për Lincolnin vërejtja e Marionës ju duk krejt pa vend dhe pyeti si pa të keq. Që kur ke filluar të mos durosh dot pas fjalët të hajdereqi? Edhe diçka tjetër, tha Charlie. Tani jam në gjendje të krijoj edhe ca kushte të tjera. Do të marr me veten në Prag edhe një guvernante franceze. Kam marrë me qira dhe një apartament të ri. Ndaloj sa kaq se e kuptoj gafen që bëri. Si mund priste që Mariona dhe Lincolni ta pranonin pa u ndier faktin që ai përsëri fitonte 2 herë më shumë se ata. Me sa duket ti mund të krijosh një luks më të madh se ne, tha Mariona. Por mos harro se kur ti hidhje 100 shet mitruje si pa të keq, ne mezi e shtynim duke kursyer dhe 10 shet. Me sa shohun, ti ke për të filluar prap nga e para. Jo, tha Charlie, tani kam zënë mend. Ju e dini edhe vetë, punova 10 vjetë rresht si kal, e më në fund, si shumë të tjerëve, më bosishe dhe mua fati. Një fati mrekullueshëm. Mendova se s'ja vlen të punoja më dhe ika, por kjo s'ka për të përsëritur më. Pasoj një hishtje gjatë. Të tërheqin me nervat ndera, dhe për herë të parë gjatë gjithë këtij viti, Charlie ndjeu nevojën të pinte diçka. Tashmë ishte sigurt se Lincoln Petersi donte t'i jepte vajzën. Befas Marione në përshkoj një si e dridhur. Një zë I thoshte se Charlie tani kishin ardhur mend, dhe si nën që ishte, e kuptonte fare mirë se sa e natyrshme ishte dëshira e tij. Por kishte kohë që e mundonte një paragjykim. Një paragjykim që I kish lindur nga një mosbesim I çuditshëm për lumturinë e smotrës, I cili brenda një nate të tmerrshme ishte kthyer në urrejtje për Charlin. Kjo kishte ndodhur në një kohë kur shëndeti I lig edhe ngushtica në familje kishin detyruar të besonte në ligësinë konkrete edhe në të ligun konkret. Këtë mendje kam, s'kam ç'bëj, shpërtheu Mariona papritur dhe pa kujtuar, se sa fajtori e ti për vdekjen e Helenës se di. Këtë zgjidhe me veten tënde. Charlie në mbërtheu një e dridhur sikur ta kishte dhënë korrenti. Përpaksa zbrofin këmbë dhe lurinte me sa kishte në kokë, por e mbajti veten, e mbajti edhe pak, duke shtyrë ulurimin poshtë në gryk. Mjaft tani, tha Lincoln një zën gusht, unë kur s'ta kam vënë fajin ty. Helena vdiq nga zemra, tha Charlie me zot të plogësht. Po, nga zemra, përsëriti Mariona, sikur kjo frazë kishte një kuptim tjetër për te. Pas pak, kur gjitha I shpërthim u fashit, Marionës ju hapën sytë dhe e kuptoi se Charlie pak a shumë e kishte ndorë situatën. I hodhi një vështrim të shoqet dhe kur pa se ky nuk po e mbështeste, befas I dorëzoi armët si të bëjë fjalë për diçka krejt parëndësishme. Bëj si duash, bërditi dhe hofi në këmbë. Fëmia yti është, unë s'të ndaloj dot. Do kishte qenë vajza ime, më mirë ta shihja, po e përmbajti veten. Vetëm ju të dy,
Zdroj do të më, s'jam mirë, po iki të shtrihem. Doli shpejt nga dhoma, pas pak foli Lincolni. E ka pasur të rëndë sot, ti e di se sa me zjarre merë. Pliste sikur po i kërkon të falje. Grave kur u hypër një gjë në kokë, ashtu është. Çdo gjë do të vej mbar. Tani më duket se po i kupton që ti je në gjendje të mbash vajzën dhe ne s'ju pengojmë dot as ty as Honorian. Faleminderit Lincoln. Po shkoj ta shoh pak si është, edhe unë po iki. Kur dolin rrugë, dridhej e koma i tëri, po si bëri një copë udhë në këmbë të poshtë rrugës Bonaparte deri te pista e Volumit, u qetësua, edhe me të hedhur në anën tjetër të senës, aq të freskët dhe të në dritat e pistës, s'mbahej më nga gëzimi. U kthye në dhomën e hotelit, gjumi nuk po e zinte. I përhije i fytyra e Elenës që kishte dashur aq shumë deri atëherë, kur kot në kot filluan ta shkelnin me këmbë dashurinë e tyre dhe e bën cop. Atë natë të tmerrshme shkurti, që Mariona e ruante aq të gjallë në kujtesë, ishin ngrindur ngadalë për orë të tëra. Pastaj ishin zënë përsëri te Florida, edhe kur Charlie kishte dashur ta çonte në shtëpi, ajo pa të puthur në tryez webin e ri. Pastaj kishte lëshuar veten fare dhe i tha ato që i tha. Charlie që kthyer në shtëpi vetëm, edhe i turbuar nga inati, i pa të vënë Chelsea nderës. Ku ta dinte ai që ajo do të kthehej e pa shoqëruar pas një ore. Do të endej në përdëbor me këpucë të lehta edhe nga udhimi nuk do të gjente dot as taksi. Pastaj erdhën pasojat. Nga pneumonia shpëtoi për mrekulli, por nga tmerri jo. U pajtuan, po ky kishte qenë vetëm fillimi i fundit. Dhe Mariona, që kishte parë gjithçka me sytë e vet, edhe që mendonte se ky ishte vetëm një nga martirizimet e shumta të smotrës, nuk ja fali kurrë. Gjithë këto kujtime sikur ja sollën Helenën aty pranë, edhe mes dritës së bardhë dhe të butë që vidhej mes gjumit dhe zgjimit në agim, pa se fliste për sërimete. Ajo i thoshte se për Honorian kishte shumë të drejtë, e se dhe ajo vetë donte që Honoria të rinte me të. I tha se ishte e kënaqur që ai ishte bërë aq i mirë, e që po ecte mbar. I tha dhe shumë gjëra të tjera, të gjitha me shumë dashamirësi. Ishte veshur me të bardha dhe luhatej vazhdimisht. Luhatej gjithë një më shpejt, derisa më në fund Charlie nuk e merrte më vesh se ç'thoshte. U zgjua i lumtur, përpara tij ishin hapur gjithë dyert e botës. Bëri gjithë farë planesh për të ardhmen e vet dhe të Honorias, por papritur ju kujtuan gjithë planet që pa të bërë me Helenën dhe u trishtua. Asaj si kishte shkuar në mend se mund të vdiste, por rëndësi kishte e tashmja, e priste puna dhe një njeri që e donte, por që nuk duhej ta donte te mase, se dinte fare mirë se e dëmshme ishte për fëmijën një lidhje shumë e ngushtë me prindin. Kur të dilte në jetë të martohej, fëmia do të kërkonte edhe pa dëmshuri të verbër, edhe në qoftë se nuk i gjente, do ta urrente edhe vetë dashurinë, edhe vetë jetën. Ishte përsëri një diel me diell, por e ftohtë. Mori në telefon Lincoln Petersin në bankën ku punonte, për ta pyetur nëse mund ta merrte me vete Honorian kur të nisej për në Prag. Lincoln i tha se s'kishte përse ta shtynin për më vonë, vetëm një gjë. Mariona donte ta ruante edhe për ca kohë të drejtën ligjore të kujdestarisë. Ishte shumë e shqetësuar, edhe po t'i kishte punët në duar edhe për një vit mund të qetësohej disi. Charlie pranoi, nuk kërkonte gjë tjetër veç vajzës, ta prekte me dorë dhe të shihte me sy. Kishte ngelur për të zgjidhur edhe çështja e guvernantes. Vajte në një zyrë të zymt ku u takua e bisedoi me një bernes të vrenjtur e një fshatare të bëshme bretone. Por asnjëra si pëlqente, ishin të padurueshme. Do të vente përsëri të nesërmen për të parë ndonjë tjetër. Në drek, duke ngrënë bashkë me Lincolnin te Grifonsi, mundua ta fshihte sado pak gëzimin. S'ka si fëmia yt, tha Lincolni, por edhe Marionën duhet ta kuptosh. Po jo, as që do t'ja di fare për 7 vjetët që jam propator duke punuar, tha Charlie. I ka ngelur në mendje vetëm një natë. Ka edhe diçka tjetër në këtë mes, Lincoln ngurroi. Kur ti me Helenën i binit e Evropës kryqe tërthor si të turbuar e derdhnit para me grushte, ne mezi e shtynim. Unë kur s'kam fituar kush e di se çfarë, për pasurias që bëhet fjalë, mirë që kam arritur të siguroj jetën. Marionës kjo i duket e pa drejtë. Ti nga fundi bile s'punoj e fare, prapse prap vazhdoj të pasuroheshe. Paratë mia siç erdhën ikën,
tha Charlie. Po, një pjesë e mirë e tyre përfundua në xhepat e shosërëve, të saksofonistëve dhe të kryekamérierëve. Po tani s'kam me kokë krisje. Ti them këto sa për të ta shpjeguar se ç'mendon Mariona për ato vite të marra. E edhe një herë nga ora 6 pas dite, kur Mariona t'jete shlodhur dhe vendosim shpejt e shpejt edhe për hollësirat. Në hotel Charlie ne priste një pneumatik i ri adresuar nga bari i Ricit, ku e kishte në adresën sepse donte të takohej me dikë. I dashur Charlie, dje kur takuam më duke aq i çuditshëm sa fillova të pyes veten se mos të kisha fyer disi. Po edhe në qoftë se të kam fyer, e kam bërë pa dashje. Të them të drejtën, gjithë këtë vit kam menduar shumë për ty, dhe thellë brenda vetes gjithnjë kam shpresuar se po të vija këtu, mund të takoja. Shef, kemi bërë atë pranverë të marrë, e manë më natë kur vodhëm triciklin e kasapit. Po atëherë kur donim të shkonin te presidenti dhe ti kishe vënë një kapel të vjetë republike, e mbaje bastun në dorë, kohët e fundit gjithë si kur janë plakur, kurse unë ndjehem gjithë një re. Si thua, takojemi sot e kujtojmë edhe një herë kohët e shkuara? Tani për tani kam një dhëmje të poshtër koke, por deri pas ditët do të më kaloj. Nga ora 5 për kaloj një herë nga salla e vallëzimit e Rici. Jotja për gjithmonë, Lorena. Ndjenja e parë që erdhi ishte panik. Panik si në një moshë të tillë, vërtet kish vjedhur një tricikël, dhe me Lorenën nga prapa i kish rënë etualit kryqëtorthor nga mesi i natës deri në agim. Tani që e kujtonte i dukej si një makth, që e kish lënë Helenën jashtë. Kjo vërtet kish ndodhur, por kish qenë vetëm një çast i shkutur, kurse episodi i triciklit jo. Ky ishte vetëm një nga të shumtët. Sa javë muaj shturje ishin dashur për të arritur në një papërgjithësi të plotë si ajo. U mundua të sillte normal Lorenën në asaj kohe. Ishte dukur shumë tërheqëse. Helena e kishte vuajtur këtë, po s'kish bërë zë. Kurse dje në restorant, Lorena i që dukur e shplar, e prishur dhe e vrarë. Nuk donte ta takonte kursesi. Dhe u gëzua që Aliksi nuk ja kishte dhënë emrin e hotelit ku rinte. Lehtësoi vetëm kur mendonte për honorjen, për diellat që do të kalonin së bashku, për çastet kur do t'i thoshte mirëmëngjes, për netët kur do ta ndjente pranë dhe do t'ia dëgjonte frymarrjen në errësirë. Nga ora 5 mori një taksi dhe shkoi të blinte dhurata për gjithë pjesëtarët e familjes Peters. Një kukull e lezetshme prej cohe, një kuti me ushtar romak, lule për Marionën dhe shamit të mëdha të linjta për Lincolnin. Sa hyri në apartament e kuptoi që Mariona kish pranuar të pashmangshmen. Ajo e përshëndeti si një antar të pabindur të familjes, jo më si një të huaj të rrezikshëm. Honoria si ja kishin thënë se do të ikte, dhe Charlie u kënaqi që ajo dinte ta fshinte me takt gëzimin e papërmbajtur. Vetëm kur e mori në prehër, i tha se sa i lumtur ishte, dhe para se dilte nga dhoma bashkë me 2 fëmijë të tjerë i përshpëriti. Kur babi? Për një çast mbeti vetëm me Marionën, edhe se si ju dha i foli hapur. Grindjet në familje janë të hidhura dhe s'bëhen sipas rregullave. Si janë si dhimbjet apo plagët, unë gjajnë më tepër plasaritjeve që nuk mbyllen, sepse mungojnë indet. Do të desha që ne të dy të shkonim më mirë bashkë. Sa gjëra nuk harrohen lehtë, ju përgjigja jo. Është çështje besimi. Charlie s'kish të thoshte më, edhe ajo e pyeti. Kur do ta marrësh vajzën? Sa po të gjej një guvernante, besoj se pas nesër. Jo, s'është e mundur, duhet i bëj gati plaçkat para të shtunës jo. Charlie u dorëzua. Lincolni përsëri hyri në dhomë dhe qerasi me një gotë. Po e marr, është whisky për ti të shumë, thaj. Dhoma ishte ngrohtë, ishte një vatër e vërtet familjare, me njerëz ulur rreth zjarrit. Fëmijët ndjenin veten të sigurt dhe njëkohësisht të rëndësishëm. Nëna dhe baba ishin serioz dhe të kujdesshëm. Kundrejt kësaj përkujdesje për fëmijët, vizita e tij e humbiste rëndësinë. Në fundit, një lugë me ilaç ishte më rëndësishme se sa marrëdhëniet e tij të ndera me Marionën. Nuk ishin njerëz të rëndomt, por i kishte rrëmbyer jeta. Po vriste mendjen se si mund ta ndihmonte Lincolnin që të shpëtonte nga rutina e bankës. U dëgjua një rënë zjatër zileje që spushoi derisa labonatut fer kaloi në dhomë, doli në korridor dhe hapi derën. Pastaj u dëgjuan zëri njerëzish dhe të tre ngritën syt me koreshtje.
Richard I luajti vendet sa për të parë se ç'bëhej në korridor, kurse Mariona u ngrit në këmbë. Shërbësja ecte e ndjekur nga ca zëra që në ndritjen e dhomës u mishruan në personin e Duncan Shefferit dhe Lorraine Quarlesit. Ishin tërë gazare, sa s'po shqyeshin duke qeshur. Charlie për një qas shtangu në vend. Ku dreqen I kishin gjetur adresën e Petersova. Duncan e tundi gishtin me qapë ngllëk. E qeshur e tyre vërshoi përsëri si një ujvar. Tërë ankth dhe I hutuar, Charlie u dha dorën shpejt e shpejt dhe I paraqiti me Lincolnin dhe Marionën. Mariona I përshëndeti me kokë, po u thëm gjysmë fjale. Ishte afruar pranë zjarrit, duke I hedhur dorën në supë të bijes që I kishte pranë. Shumë I sëmëruar nga ky vizitë e papritur, Charlie po priste që miqtë të shpjegoheshin. Duncan u mendua mirë dhe pastaj tha: "Erdhëm do të ftonim për darkë bashkë me Lorenën, na është mbushur mendja top t'i japim fund gjithë këtyre marifeteve të tua për të mbajtur adresën kaq të fshehtë." Charlie ju afrua sikur donte t'i shtynte dhe t'i nxirrte jashtë në korridor. "Më vjen keq për sfidot. Më thoni ku do të shkoni dhe ju telefonoj pas një gjysmë ore." Gjithë ato ranë në vesh të shurdhër. Lorena papritur e pakujtuar, ul në krahun e një koltuku. Ja nguli sytë Richardit dhe bërtiti: "Ç'fëmijë I bukur, pa je një herë këtu?" Richardi vështroi nga ëma, po nuk lëvizi vendit. Lorena mblodhi supit fare hapur dhe u kthye Charlit: "Ec me ne për darkë. Kushrinjve të tu s'kap se tu vi keq. Rrallë të shohim, po dhe kur të shohim je aq solemn." "Zvi dot," ja preu Charlie. "Shkoni ju, pa ju marrë më vonë në telefon." Papritur zëri Lorenës u bëi ashpër. "Mirë, po ikim, po mos harro se një herë sa s'ma shqyve deri në 4 të mëngjesit, dhe unë jo vetëm që su mërzita, por isha që mirë, sa dësha dhe për të pirë. Ec dank të ikim." Me ngadalë, të ngrysur e të zëmruar, u hoqën në për korridor, duke ju marrë këmbët. "Natën e mirë," u tha Charlie. "Natën e mirë," ja ktheu Lorena me plot gojen. Charlie përsëri hyri në dhomë. Marionën e gjeti aty ku e la, vetë se tani I kish hedhur dorën në supët e Richardit. Lincolni vazhdonte të lëkundë Honorian sa lart poshtë si t'ishte lavjerës. "Të çmendur," shpërtheu Charlie, "të çmendur kokë e këmbë." Askush si ktheu përgjigje. Charlie u lëshua mbi një koltuk, mori gotën e uli përsëri dhe tha: "Ka 2 vjet që sua kam parë bojen dhe kanë ftyrë të..." Po e la fjalën mes. Mariona lëshoi një të shkurtër tërmllef. I ktheu me njëherë kurrizin dhe doli nga dhoma. Lincolni e lëshoi Honorian me kujdes. "Pashkun e hani supën," ju drejtua fëmijëve, dhe kur këta u larguan u kthye nga Charlie. "Mariona s'është mirë dhe si duron dot ronditjet, sidomos njerëz të tillë e dërmojnë edhe fizikisht." "Su thash unë që të vinin këtu, dhe adresën kush e di se nga e kanë gjetur. Bile me qëllim, sidoqoftë gjendja u acarua keq dhe zort në rreqet. Më fal një minutë." Kur mbeti vetëm, Charlie u ngriti tërë në karrikën ku ish ulur. Nga dhoma ngjitur dëgjonte fëmijët që hanin e flisnin me një rrokshe, duke harruar krejt zënkën e të rriturve. Nga një dhomë me tutje dëgjoi murmuritin e një bisede dhe pas pak tingëllimin e një doreze telefoni që u ngrit dhe I lemërisur u zhvendos në anën tjetër dhomës që të mos dëgjonte. Lincolni erdhi përsëri pas një minute. "Charlie, më mirë lëm darkën për sonte, Mariona s'ndihet mirë." "Mos është zëmëruar gjë me mua?" "Më duket se po," u përgjigj ai pothuajse vrazhd. "S'është mirë dhe më shëndet dhe..." "Mos do të thuash se ka ndruar mendja edhe për Honorian?" "Tani për tani s'di ç'të them. Është shumë e inatosur. Më merr në telefon nesër në bankë." "Të lutem, bëj atë qartë se as në ëndër s'më kish shkuar në mend që ata të 2 mund të vinin këtu. Edhe mua më vjen po kaq keq sa juve. Tani për tani si them dot gjë." Charlie u qua në këmbë, mori palltën dhe kapelen edhe bëri të poshtë korridorit. Pastaj hapi derën e dhomës së bukës edhe me një zë të pazakontë u tha fëmijëve natën e mirë. Honori u ngrit nga vendi dhe ra tryezës rrotull me vrap për ta përqafuar. "Natën e mirë, zemër," I tha se në përtym, dhe pastaj duke përpjekur ta zbuste pak zërin si për të pajtuar me dikë, tha përsëri: "Natën e mirë, voglush." I turbuar nga inati shkoi drejt te bari I Ricit me mendimin se Lorenën dhe Duncanin do të gjente aty. Po nuk I gjeti, dhe kuptoi se sido që të vente puna, kote kishte. Tek Petersët gotën se kish prekur me dorë, kështu që porositi një whisky të gëzuar. Poli ju afrua për të përshëndetur.
Çdo gjë ka ndryshuar, I tha I brengosur. Tani bëjmë as bëjmë gjysmën e tregtisë që bënim atëherë. Kam marrë vesh se shumë nga ata që u kthyen në Amerikë humbën gjithçka. Në mos në rënien e parë të bursës në të dytën. Edhe miku yt George Harti, siç thon, ka ngelur me këmishën e shtatit. Po ti në Amerikë je tani? Jo, merrem me tregtinë në Prag. Edhe për ty mora vesh se ke humbur shumë. Po, tha Charlie dhe vazhdoi zymt. Po, humba kur bursa u ngrit përsëri, humba gjithçka që kisha për zemër. Me shitje fiktive? Pak a shumë po. Përsëri e pushtoi makth e kujtimeve të asaj kohe. Njerëz që kishin njohur gjatë udhëtimeve, njerëz që s'dinin sa bëjnë një dhe një, që s'lidhnin dot dy fjalë bashkë pa ju marrë goja. Edhe ai burri trup vogël, me të cilën Helena kishte pranuar të vallëzonte një mbrëmje në vapor, ai që edhe e kishte fyer vetëm 10 hapa larg tryezës kur rinte, gratë dhe vajzat e pjera droguara që u lurinin kur I merrnin krah e I nxirrnin jashtë lokaleve. Burrat që I linin gratë jashtë në dëbor, sepse dëbora e 1929-s nuk ishte borë vërtet. Mjaft të paguaje dhe ajo pushonte së qenie e tillë. Shkoi te telefoni dhe I ra numrit të Petersave. I doli Lincolni. Mora se më ka ngelur mendja aty, tha gjë Mariona. Mariona s'është mirë, ja proi Lincolni. Faji nuk bie I tëri me ty e di, po ama dhe unë s'duhet të marti me shoqen në qafë. Them ta lëm këtë punë edhe për një 6 muaj. Nuk mund ta lë të bjerë përsëri në këtë gjendje. E mora vesh. Më vjen keq Charlie. U kthye te tryeza e tij. Gotën e whiskit e kishte zbrazur dhe Aliksi e pyeti me sy nëse donte më, por ai tundi kokën në shenjë mohimi. Tani s'kish zhbënte. Vesh t'i dhuronte honorjes në një gjë. Të nesërmën do t'i dërgonte plot gjëra. Mori natë veten kur mendoi se këto ishin thjesht para, sa e sa njerëzve I kishte dhënë para. Jo s'dua më, I tha kamerierit. Sa bën? Një ditë do të kthehej përsëri. S'mund ta detyronte kush të paguante gjithë jetën për të kaluarën. Donte të bien dhe para kësaj gjithçka venitej. Si ishte më I ri, s'kishte më mendime ëndra të bukura për vete. Edhe dinte fort mirë se edhe Elena nuk do të kishte dashur kurrësi që ai të mbetej kaq I vetmuar. Fund.